sa thëk ajo I bën planet pa mikrofon. Nuk I thëm, jo që mu nuk këm konvenën, po ajo nuk din. Pra, edhe nuk I thëm, nuk din. Po nuk I thëm mëre, nuk o pashanizat, o kur, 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 një fjallë. Një fjallë që mi thonë, bën qështu, nuk ja ka. Se di, e di kapacitetin sa ka. As nuk merëm, bre. Nuk. Po shumë një zëtë. Në mu po ardi, dhe të ka kam bëllë mas fajtë. I dalë tha jashtë, i ke që e sa në, o pasha një zëtë. Jo ato, po ku me ditë konin së cilin, ju ka tri. Ka tra më ditë. I qëtë jashtë këshyre, edhe nuk din gjo. Din s'kishka me po. Se jo i pavë senet e erë kështu pralla. O sanë s'ku pëtë njështë, unë si jam hi vetë shumë. Jam i ku më shuku i ke bu përshëndetje qëtu. S'kam pas kohë me hi. Pashani Zot, po edhe me desh me kuptu di shka nuk mundesh. Se s'ki qka. S'ki qka. Ti mundesh me këshyrë. Ko në dojnë gjinja ma shumë shamu. Exakt. Asa to s'me e kuptu. Exakt. S'me e kuptu, nësa to, ja, ja. Zdo ja, vendrish, po, exakt, nuk s'mundesh. Dhe me thonë, nuk kuptën kur gjëvo. Kësen. E kohët është, aja nuk mundesh me kuptu kur gjëvesh, i bashkë sanë. Bashkë kur gjëvesh. Pashani më bërti, di ku më kanaluke, ja. Kanaluke pjesa e nervozës. Jam bërë përshemë nërbosa, ka kuptuj që unë në pistë kasë. Hele, më ka thonë bëllë, Fred, bëllë, mos. Po, kom pasur Marcelin, sa ishë në hërti. Sa ishë në hërti, kom pasur. Tani, që sa të bëshë? Që të foliu në kesh ty për bardhin, ato harraje. Mos mërë asë nuk... Asë nuk... Unë edhe emri të është nuk... Di, nesët në ishë. Për zotën, për zonë me folion. Po në unë përshemë, s'kam që folion e kesh. Unë e shak kam pas për bardhin e kam thonë. S'kam që folion e kesh përshemë për Marcelin këti. Bam, bam. Ja tham unë. Ja kam thonë që të ishe kondërshtarë kam e pas derin fund, do dhe së ndërme ndim unë. Letë bërë një që në Elizabeta kondërmeje, unë e kam që ato që kam thonë. Ja kam thonë, thore, janë konë pyjtje si për hajnë, si për asi. E vetë mja përgjigje, se A kanë më konë bashkë kur dalin, aty, ku më thonë nuk di. Kur s'kam, nuk kam shpik, diçka me thonë, ose me mënu, diçka që s'më takon. Më ka boj pyjti që, na u bo pyjti aty, kanë zdo me po. E bo në përhatët, saj, se e shesha që ishtë të kajtë. Sa është bardhën në dhe Elizabeta. Je që më interesën mu, marrë zë njëzët me të onë, kur kam dertu, më s'kam pëllqim për të shumë papsur. Mi kam thonë që të unë me shtogë s'preki, edhe se prek me shtogë mëre, më pëllqen Allah. As Friday, kam thonë së pëllqen, nuk o t'i pijem. Aman, më bo. Për zotën nuk është. Osh pasha një zëtë, nuk e këshyve me atësuj, nuk e di pëse. Fix, exakt. Nuk. O pasha një zëtë, në zëtë të bebe, në familje, më se këshyve sukur motërën ta me zotin, bro. E kam atë sukurin e esën. Për zotën, nga që e nga të një për ditë të leo, e ne... Për qafaj isha, më do kësuk me përqafuj motërë, ose diska të familjes. Për i dhimë që e kisha, e këtë për atë përsan. Masë ja këmë nga shi sëtërin që se kam di, përsan. Jam konë shumë për shumë, për do t'jallë që kam di. Kore për që a fëjshë ka herë e posë shanë kërë i kështu, zihim shumë më prakke. Më do kësë ku me posë gjavë këjtë tamë o burë. Ishte interesant edhe Freda është njësë sëj që është e shumë. Për zotë, në familje të bëjë, se një që këtë më shkadojnë, pës... Oni për ato, pëlqim. Ajta, ka pa mu që to, edhe ka për të nëjës, pas të nëjës, a, shkër, shkër.